Me rasti në 9 vjetorit ditës e pavarësisë Kosovës sot kuvendi i prizenit kam bajtur seancën solemne ku kryesusi kujtim gashi fillimisht ka falendruar prezencën e deputetëve të Kosovës, ministrave dhe zëvendës ministrave, pastaj FSK-n, policin, prorektorin e Universitetit Prizrenit dhe gjithë të pranishmit të kësaj seance solemne. Kjo seancë sigurisht është në zgjidhjen e 9 vjetorit të pavarësisë Kosovës, në festa që organizon Komuna e Prizrenit dhe përndet kësaj ngjarje të madhe, kuvendi i komunës ka organizuar këtë seancë në kuadrë të aktiviteteve ditore që kemi organizuar sot. Fillimisht fjalë rasti për këtë rast ka mbajtur kryetari i komunës Ramadan Muja, i cili ka folur për të gjithë historikun e kësaj feste dhe tashmë për shënimin e këtij përvjetori të pavarësisë. Sa herë që shteti ynë i Kosovës hedh një hap përpara drejt antarësimit në organizatat ndërkombëtare dhe integrimin në Bashkimin Evropian, të gjithë së bashku duhet të kthehemi disa vite mrapa për të kujtuar dëshmorët e kombit, invalidët dhe veteranët e luftës dhe mbi amanetin e tyre të ndërtojmë shtetin tonë, të respektojmë institucionet tona të Kosovës. Kosova ka bërë progres të jashtëzakonshëm që 9 vite nga shpallja e pavarësisë. Në arenën ndërkombëtare, shteti ynë më i ri në Evropë ka arritur të krijoj marrëdhënie diplomatike dhe partneritet strategjik me shtetet më të fuqishme në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Kosova, si shteti më i ri në Evropë, për vetëm 9 vite, ka arritur njohje ndërkombëtare nga shumë shtete dhe vende antare të organizatës së kombeve të bashkuara. Shteti ynë ka arritur të antarësohet në organizatat të rëndësishme ekonomike ndërkombëtare. Kurse në emër të grupeve parlamentare këtë festë urua në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës ka përshëndetur Sehare Maliqi. Më shumë se për të festuar dhe pikrisht më shumë sot se ditëve të tjera duhet t'ja kujtojmë gjithë se cili vetës se sa e vështirë ishte të arrihej pavarësia dhe të jemi të vetëdijshëm për përgjegjësinë personale e të përbashkët që e kemi për të punuar në dobi të vendit. Duhet të jemi mirënjohës ndaj të gjithë atyre që sakrifikuan jetën e tyre në mbrojtje të Atdheut. Të jemi falënderues për të gjitha leatët vendore të huaj që në mënyra të ndryshme kontribuojnë në zhvillimin dhe emancipimin e Kosovës. Le të punojmë të gjithë në drejtim që kur të takohemi prapë për vjetoreve të tjerë pas shumë vitesh, të ndihemi krenar me kontributin tonë. Ne, si shtetas të Kosovës, akoma nuk jemi në periudhën kur kemi të drejtë të pyesim çfarë ka bërë shteti për mua. Kemi akoma shumë rrugë për të bërë me pyetjen çfarë kam bërë unë për shtetin. Në emër të kuvendarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës ka përshëndetur Mibra Mustafa, në emër të Lëvizjes Vetëndosje të pranishmit i përshëndeti Arbër Regjaj, kurse në emër të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Fatmir Kastrati. Emocioni përjetshëm dhe i papërshkrueshëm dhe i papërsëritshëm për mua ishte momenti i shpalljes së pavarësisë së Kosovës, me të cilën rast pata fatin e mirë të jem në sallën e kuvendit në atë moment sublim, ku kisha ndjenjen se zemra do të më fluturonte nga gëzimi. Shqiptarët e Kosovës, për shumë dekada pas vitit 1912, e patën tepër të vështirë ekzistencën dhe ruajtjen identitetit kombëtar. Dita e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë me 28 nëntor 1912 i la në mënyrë të panatyrshme jashtë kufive një pjesë të madhe të trojeve etnike të shqiptarëve, pra të shpërndarë në 5 shtete. Angazhimi aktiv dhe sakrifica e shqiptarëve të Kosovës ndarës nga troje tjera për pavarësi zgjati gati 100 vite. Kosova sot feston 9 vjetorin e pavarësisë, pak vite për historinë, por shumë për një popull. E deshim dhe e duam vendin tonë dhe jemi krenar për të. Por shpesh, kjo dashuri mbetet vetëm në vullnetin tonë e në praktik të tërësohemi në diçka tjetër. Kosova sot ka nevojë për njerëz të ndershëm e punëtor, për njerëz lakmues e patriot, për njerëz që duan lirinë. Lirinë tonë e paguam me gjakun e bijave dhe vive më të më mirë të këtij vendi, e po e paguim me sakrificën e heronjve të gjallë sot. Megjithatë,
ne dedinte gjithmonë shprehim dëshira urimi, andaj në emër të strukturave të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, urojmë Kosovën tonë në ditëlindjen e saj të 9, urojmë gjithë popullin e saj. Faleminderit dhe urim. Do doja të flisja me mburje për shtetin tim. Të thoja se ky shtet është i qytetarëve, si i tillë atyre ju ofron një jetë më të mirë, të barabartë me të tjerët. Por në të vërtetë është e kundërta. Në këtë vend nuk ka barazi për qytetarët, së paku në mundësi. Bisëndoni korruptuari dhe të korruptuarit. Të dashur qytetarë të Republikës, urime pavarësia, kjo që është pafundrëm e shtetit sërb përveç shtëpive tona dhe të gjithë së bashku të arribëjmë Kosovën pa shtetin sërb për brenda me shtrire të plotë të sovranitetit saj në tërë teritorin, ta zhvillojmë ata ekonomikisht dhe në gjitha sferat e lëmet shoqërore. Urime pavarësia, urime viti i 9. Në emër të vakatit të pranishmit i ka përshëndetur Menuna Hajdini, kurse në emër të NDS-it përshëndeti Oruç Karadollam dhe në emër të KDTP-s ka përshëndetur zonja Sevel Kazas. Në përfundim të seancës solemne, kryesuesi Kujtim Gashi ftoi të pranishmit që të jenë pjesë e solemniteteve të këtij përvjetori të pavarësisë që organizon Komuna e Prizrenit.